për të cilat kanë sjell dëm ekonomik shtetit për secilin kontratë të prishur. Dhe sot ju nuk keni në si njerëz që jeni njerëz që livroni media shqiptare, një rast që për shkak të kontratës të prishur në mënyrë të njashme ka sjell dëme me miliona shtetit, përgjegjës që Petriti dhe Panku. S'keni asnjë rast të tillë. Pra do të thotë i ka dhënë statusin që bërni firmat, prishini. S'ka problem. Sërse e shprej paguën e Dirama, ka qesën e Dirama, qesën e tia e ka dënë. Jati me tjemën, qesën. Nuk janë që është ajo qesë e jonë. Dhe keni bërë e këti që, dhe këto ta më bërë të paguën shteti. Sigurisht. Shteti paguën këto. Ky shteti është gjithmonë që ka, shteti që bërë shpërdorusi, i afsa që mblidhet me mundë me gjakës. Dhe a i roptohet atë i paguaj taksat ati me qatoj që i vënë tarifat me radhën e, po këte, këj i mbleth dhe thot, unë do i paguaj atje, se vete ka fri 130 milion beketi, po do paguaj, pa e rrugët basanit e tjerë, nuk janë kushet disa, se janë plotë dhe të pazëshëm, dhe të tjera që e presin në horizont. Më shta kërnia, shumë. Po të tjera e presin në horizont. Mediat e tjera që janë sulmuar, të gjitha janë, do t'i keni në arbitrash. Që tëra, të cilat janë nga në ligjore, janë mizerabilitet i plotë. Që u ka dalë për Zotë. Pra, jo vetëm që nuk është ndalur gjë, po vazhdojnë thelohet, sepse ky ka idejnë që unë përvetësoj, të bëjtë që duhet mbrapa me e qametit, vej kush doj, kjo ideje pa ndëshkushmëri që nuk përgjigjet njeri është kryer në normë, kam arritur, kam kryuar një sistem drejtësie, për të esaj i drejtësisë thot që për inxeneratorët që nuk dim kush janë pronarët, po kontratat nuk mund ndërpritën, thot, pyet popullin, mirë nuk ndërpritën kontratat, po kujt e paguan? E pronarët nuk e din, po kujt qoj para tonë atë i gjihet kshuti, kush i merë të para, nga ven? A i thot, a i që duhet ishte më i të mershmi, që të dhështë e unë i ditë tëra, kush pronarë e biletet tunë të dynjanë, ka komunikim shqyrizote dhe me shtetet tona partnere, mund të marrë informacion nga doj, ka mjaftë mundësi komunikimi sot për shkëmbim informacion, thot, nuk i di, thot, po kontrata nuk duhet ndalet. Kurse kjo tjetra, dele thot, shkriminel, nuk i apim, atje thot, nuk e, pa vërshë si ka fituar në gjykatë në komtarë. Kjo është një pamje, do më një shpartalimi të pjesës legale, dhe mbit gjitha themeli është siguria juridike për biznesin, për qytetarin, për këtë do. Ne jemi të qetë, sepse siguria juridike të thot që raporti që kemi edhe individual, apo që biznesmen, apo si qytetar, me ligjin. Pra se unë raport me ligjet i respektoj ato, jam do t'jem shumë i qetë. Kurse me këta nuk je i qetë, sepse shtëpin vind t'a prishin pa ligjë, biznesin t'a falimentojnë bërnda natës pa ligjë, dhe nuk përgjigjet njeri. Pra që ku është siguria? Ku dallova unë nga më përpara, s'themi do t'as me kone diktaturës, se diktatura i kështë shumë qarta, ku që të takon, e shë nuk të takon. Jemi në nivelin e diktaturës. Kjo është gjëja me të mërshme që më përpara. Vjoll, një skem që faktikisht nuk është shpiku në Shqipëri, është shpiku në vëndet e Afrikës, dhe është përdorë kryesisht aty, ka qenë kjo përdorimi i arbitrajit si një mjetë sigurimi fondesh pa bërë asnjë punë. Dhe realisht janë disa raste këtu në Shqipëri, për shumë Llakërnia.